Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Bulgaria tërheqë ambasadorin e saj nga Maqedonia e Veriut. Ambasadori bulgar në Maqedoni Angel Angelov do të qëndrojë jashtë vendit derisa Sofia të shohë shenja ndryshimi. Është cinike të diskutosh projekte me RMV-n, ndërsa Aristian Pendikov është i shtrirë në spital, tha ministri i jashtëm i Bullgarisë Nikolaj Milkov. Sipas shefit të diplomacisë në Sofia, nëse Republika e Maqedonisë së Veriut vazhdon të sillet kështu, është e mundur që ne të vendosim sërish veton. Është cinizëm të diskutosh për projektet e ekoshtigjeve me vendin, derisa Pendikov është në spital, tha Milkov. Ky i fundit sqaroi se ne jemi të hapur për dialog nëse në RMV diskutohen projekte për mbrojtjen e bullgarëve dhe ato do të jenë në rendita. Rajoni. Kosova është gati të zbatojë të gjitha marrëveshjet e arritura me Serbinë. Mesazhi vjen nga emisari BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak, pas takimit të mërkurën me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti e zëvendës kryeministrin Besnik Bislimi. Ne gjithashtu ram dakord që të gjitha marrëveshjet e kaluara të dialogut duhet të zbatohen plotësisht, shkroi Lajçak në Twitter, në një përpjekje për të normalizuar marrëdhëniet ndërmjet dy vendeve. Ndërsa Britania e Madhe kërkon që Kosova të lejohet të ecë përpara me anëtarësimin në Këshillin e Evropës. Apeli vjen përmes përfaqësuesit të Britanisë së Madhe, John Howell, në seancën asamblesë parlamentare të kësaj organizate ndërkombëtare. Në një debat të mbajtur me iniciativën e Britanisë së Madhe në selinë e Këshillit të Evropës, Howell kërkoi që çështja e anëtarësimit të Kosovës të ndahet nga progresi në dialogun e Kosovës me Serbinë, i cili ndërmjetësohet nga BE. Gjatë seancës Shqipëria, Maqedonia e Veriut dhe Kroacia mbështeten anëtarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Ndërsa Serbia u bëri thirrje anëtarëve që ta refuzojnë kërkesën e Kosovës. Kosova e ka dorëzuar kërkesën për anëtarësim në Këshillin e Evropës në maj të vitit 2022. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Përkesohet situata nga moti keq në Shkodër. Nga 15 banesa që ishin me prani uji një ditë më parë, sot 30 banesa janë në ujë. Ndërkohë sipërfaqja e tokës së përmbytur është rritur nga 1320 hektar në 1400 hektar. Në rrugën e Obotit niveli i ujit është 90 cm, ndërsa transporti mundsohet nga forcat e ushtrisë. Rruga Shirq Daragjate pakalueshme. Ujësjellësi Oblika 1 është jashtë funksionit. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama pranon takimet me ish-zyrtarin e FBI-s të akuzuar për korrupsion Charles McGonigal, por mohon lidhjet mes tij ose qeverisë shqiptare dhe hetimit të nisur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Përballë kryesisë së Partisë Socialiste, shefi i qeverisë shqiptare, në përgjigje të interesimit të gazetarëve, deklaroi se akuzat e ngritur nga ish-kryeministri Berisha dhe kryetari i grupit parlamentar Demokratën Keled Ali Bejaj janë vetëm një mënyrë për të tërhequr vëmendjen nga hetimet e rinisura për ngjarjet e 21 janarit. Rama seroi për takime që ka patur me ish-agentin e FBI-s të dyshuar për korrupsion. Kam takuar një ndër zyrtarët më të lartë të FBI-s dhe çdo zyrtar i lartë të FBI-s do ta takoja përsëri. Sa herët më jepin mundësia. Drejtësia amerikane, e cila e ka hetuar tërsisht dhe që ka dalë në konkluzione dhe ka ngritur akuzë për personin, dhe në rastin konkret, ai ka në këtë rast akuzë për konflikt interesi në marrjen e një borxhi nga shoku i tij shqiptar-amerikan nga Tropoja. Krasaj, Rama dha dhe një përgjigje për përfshirjen e personave të tjerë në këtë ngjarje, një prej të cilve vlerësohet se ka punuar si këshilltar pran tij, në një kohë që më herët ka mbajtur dhe funksionin e zëvendës ministrit të energjisë. Fola për zotin Agron, i cili e përsëris vjen nga Lëvizja Demokratike, shumë i afërt i të ndjerit Azem Hajdari, fis me Besnik Mustafarin, njerëz të nderuar pa diskutim, të cilin nuk e kam njohur më parë asnjëherë dhe me cilin nuk kam shkëmbyer as letra, as interesa dhe asnjë gjë tjetër, por e kam takuar vetëm në praninë e zyrtarit të lartë të FBI-s. Për sa i përket personit tjetër, ka qenë zëvendës ministër i energjetikës, mos gabon, po i energjetikës në koalicionin e vitit 2013 dhe pastaj për një farë kohë ka punuar pranë meje pa pagesë. Bota. Qendra historike e Odesës është përfshirë në listën e UNESCO si një sajt i trashëgimisë botërore në rrezik. Thuhet se statusi do të ndihmojë në mbrojtjen e trashëgimisë kulturore të qytetit, të kërcënuar nga pushtimi rus i Ukrainës, e do të lejojë aksesin në ndihmën financiare e teknike ndërkombëtare. Odesa është bombarduar disa herë nga Rusia që nga pushtimi i Ukrainës, kur në korrik të vitit 2022, një pjesë e çatisë së madhe të xhamit dhe dritareve të Muzeut të Arteve të Bukura, që u hap në vitin 1899, u shkatruan. Prandaj
dhe UNESCO vendosi që ta shpallë qendrën historike të Odesës pjesë të listës së sajteve të trashëgimisë botërore në rrezik. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.